Tirana dhe Prishtina do të rrisin bashkëpunimin mes tyre për përmirësimin e jetës së qytetarëve të dy kryeqyteteve shqiptare, por edhe për të mundësuar një organizim më të mirë të gjitha bashkive që drejtohen nga shqiptarët në rajonin e Ballkanit. Kjo ishte tema kryesore e diskutimit të djeshëm mes kryetarit të bashkisë së Tiranës Erjon Veliaj dhe kryetarit të komunës së Prishtinës Shpend Ahmeti. Bisedë kjo e cila u fokusua edhe te shkëmbimi i praktikave më të mira mes dy njësive vendore shqiptare dhe zbatimin e tyre në të mirë të përmirësimit të shërbimit ndaj qytetarëve dhe zhvillimin urban të dy qyteteve. Veliaj dhe Ahmeti mbajtën një konferencë të përbashkët për shtyp, në të cilën vlerësuan si të domosdoshëm shkëmbimin e eksperiencave dhe ideve në lidhje me mënyrën se si mund të përmirësohen më tej shërbimet ndaj qytetarëve, nisur edhe nga fakti se problematikat urbane me të cilat përballet sot Tirana dhe Prishtina janë të ngjashme. Kemi marrë një vendim bashkë me Shpendin që ne do ta konkretizojmë atë aleancë dhe atë union të bashkive kryesore shqiptare në rajon, kështu që fundjavën përpara ditës pavarësisë, datën 26 dhe 27 nëntor, ne do të mlidhemi në Tiranë bashkë me kryetarin e komunës së Tetovës, Preshevës dhe Ulqinit, edhe në dy sigurisht. Do të jetë një privilegj të mirëpresim Tiranë dhe të mësojmë nga njëri tjetri. Dhe besoj që në ditë të pavarësisë nuk na duhet ose nuk na lipset shumë turbofolku i nacionalizmës, se sa na duhet qasje konkrete si shqiptarët mund të jetojnë më mirë. Tirana është më e madhe se Prishtina, por problemet, kisha me thënë, kemi të ngjashme. Prandaj edhe që një kohë kemi diskutuar për projekte të përbashkëta, për shkëmbime të përvojave, edhe besoj që në këto dy ditë do t'i konkretizojmë edhe disa nga këto plane. Dhe besoj që edhe Tirana, edhe Prishtina dhe qytetet e tjera shqiptare të jenë shembuj të reformës së mirëfillt, qofshin ato në transportin publik, në parqe, në qerdhe, në gjana të cilat kanë ndikim në jetën e përditshme të njerëzve.